Disa mijëra persona u mblodhën në Bratislavë për të protestuar kundër shkarkimeve të bëra nga qeveria ndaj drejtuesve të institucioneve kulturore. Rreth 9000 persona demonstruan përpara teatrit kombëtar slovak dhe selisë së Ministrisë së Kulturës në qendër të kryeqytetit. Protestat erdhën pas valës së shkarkimeve që përfshiu drejtorinë e teatrit dhe atë të galerisë kombëtare, lëvizje të cilat qytetarët i konsiderojnë të motivuara politikisht. Duke sqaruar shkarkimin e drejtorit të teatrit, Ministria e Kulturës deklaroi se ishte përfshirë në aktivitete politike, pasi kishte kritikuar vazhdimisht dikasterin e saj. Gjithashtu ajo e mbajti atë përgjegjës për rrëzimin e një abazhuri gjatë një shfaqjeje. Ndërsa lidhur me shkarkimin e drejtoreshës së galerisë kombëtare, ministria tha se ajo kishte qenë përgjegjëse për një seri dështimesh në aspektin menaxherial. Nga ana e saj, drejtoresha e shkarkuar tha se akuzat e ministres ishin të fabrikuara dhe se konflikti mes tyre datonte që prej vitit 2010.